luaj me... Alba po luaj sa... Jo, jo, m'fajnë, po e marrë më përpara. O, zemra vogël, që të sonë qik. Ajo, a bashkë më tonë, ta marrë i përgjigjën. Së s'bona që është. Marrëzat. Alba, të duhet sash ma shumë së te. Po, prita këte i erë përgjigjën, unë basa ne jepet ti versionin ta. Ajo ka thonë në garra e tombe. Alba në garra e tombe që su lejtare. Asë dhe me lujt, asë dhe lejtare. Ta shi po flasim për pjesën time të lojës. Atër, unë luaj. Unë kam luajtur që në fillim. Unë i kam trajtuar gjërat si pas mënyrës time. Kurse Alba, me sa ka thënë në fillim fare, nuk ka qenë loj. Kështu që publiki dashur, unë e kam menduar që Alba ka qenë duke luajtur me qunat. Sepse me qunat lumi, faktikisht, ti nuk e di se qa di unë për ata dy djemë të me thënë drejtën, se qa ka mjerdoni brënda, qa ka ardi ashtë e tjere tjere. Po luaj në form loje me ta, duke e ditur dhe ata që unë luaj, po duke e ditur dhe unë që ata luaj. Ashtu. Kjo i ishte kurse unë ka menduar në fillim fare që Alba ka luajt me Lombardin, duke qënë se kam parë gjënje në Lombardit që nuk ka qënë mirë dhe kam brojt e tjere tjere dhe jam fokusuar pastaj të Alba, duke qënë se kam menduar se është lojtare. Kam menduar se edhe mund këtë luajt me Azemin, po pastaj e kam parë se dhe Azemi e ka përdor në fillim, pastaj është dashuruar me të, këshu e besoj, po që kaq me pyetje. Jo. Në më dhëna i... Ti me djemë, mësë bëtu për lullë a bashkë. Ti me djemë të... Orda. A e në të lujtë për më sëllëmu banur tjera, a e në të lujtë me njënë këtër me marrë vë mende? Asë njënë nga të dy. Asë njënë nga të dy. Asë njënë nga të dy. Që falu në i propër velibola? Jo, ne faktikisht zgjodhëm lojën topa djeksi, duke qënë se ke topin, dore dhe i bit direkt tjetrit. A ku tonë për ta djegur për fundimisht për të qitë jashtë lojë. Kemi qef më tej për të luajmë topa djeksi se sa volejbol. Se volejbol kemi, mund bëjmë ja 2-3 pasime, po ne nuk kemi momentin e pasime. Në pasime dhe mund të luajmë Orbur, luajmë Gallata, luajmë Shakar, luajmë Ambukën, luajmë Sy. Më pëlqen mënyra se si reagojnë, po më kënaqin me shoqëri, a kupton? Po, po, unë nuk bëjloj, mu me më thënë ndikur seriosisht, unë të kam qef, po ndjej pëlqim seriosisht me ty, mu së më shef po me të, le ta kem shpi, unë që kemi qa bëre, ike, nuk du. Zdënë? Nuk du, për shëmbull, Ardin, unë e di që Ardi bën, e kam formë loje, tjerë tjerë, për ndaj e rrë dhe me Ardin. A kupton, po ta kishtë Ardi seriosisht, po ta kishtë Ardi seriosisht, bla, unë të rrishem, izet hapa mbrapa, edhe nuk mere më fare. Menoj se Ardi ti pëlqen së në që fërë. Jo, nëjtë. Oke, menoj. Menoj se Ardi e ko seriosisht. Unë nuk mendoj këshu, unë e marrë gjithë. Mirdoni jo, së sështë. Në formë shaka. Mirdoni s'ka lidhje fare. Mirdoni flirton ma shumë po si hajgare, se Ardi menoj që e ka një farë simpatie. Shiko, Mirdoni e bën, e ka këtë me gjithë, a kuptonë me... Mirdoni që shumë i tjene video që shtë si plera. Që djem bërë më të nejtë me ta janë, djem. Që me djem të dy? Këtë po them. Këtë rritë me ta, po në pata... Pytje repotat për loj, që me onësat që bohëm të dhe për në skenet. Kani, një qëllim kemi të gjithë, fitojmë qëmimin, a kupton? Unë mendoj që... Të dhe më thopë të shkosh, më mirë të cësh, më falë, jo, mërbur për të sekund. Më mirë nesër pas nesër të bëj një debat me Mirdonin, ose me Ardin, që e di që mund zjerë diçka nga ata të dy, pra mund dalim në një konkluzion, dhe mund të rritet nivelli bisedës, si që përmendimin tim. Pa, më reago këshu dhe shëf. Si më dzitë. Dhe mendoj, do me thënë, që nesër pas nesër mëmi me bo një debat me dy persona, që them e kanë diçka për të thënë, pra si që ka menduar për ty, si që ka menduar për Adrin, Ilirianën, që pak më kam prish, po se mi ka ndruar disa mendime, po nejse. Si që ka mendu dhe për një dy banor të tje, se sa me shku në finale me ca që flasin kotë për mendimin tim. Të menon që me ata dy shku në finale? Unë nuk e dje në që fështë kemi finale, unë po të them mendoj që duke ecur, duke par vazhdimësin, më mirë bëj debat, thash, aq sa do jenë këtu, me aq ko mund kemi edhe në i diskutim, në i debat, më mësoj në i gjë, më mësoj në ata nga mu, ata nuk e dion, por më të mirë me ata, se sa me dikë tjetër. Në vëtëm, pas qiftit, mu nuk më shkoj menja menit me ty, me thënë drejtën. Se di se qa mund thush, di e qa mund zjerë është. A kupton, por që, loja ime është ndryshë, Alba nuk bën loj, unë kam bën loj.
me thënë drejtë, dhe unë vazhdoj të bëj lojë. Me gjithë respekt. Alba është shumë e respektueshme me tjerët, mendoj më mbase më tepër se ç'duhet. Nuk e di tash ja ka bëj lojë, ai kanë trajtuar. Po bëj lojë çika, po mos e sosh pjesë. Po flas atëherë, o buc, o buc, un jam. Po atë po thot pra. Me meshkuj, ku ke mend 2002-shin? Ne po thëm stash, jam po thëm për stash për Albën. Si metën e një sekond, një sekond. Un jam të vol për stash, po. Ti gjykon Albën për raportet e saj me meshkujt. Për raportet e sajna me meshku që është dhe Blerando. Është dhe Blerando këtë. Po më shumë, po se kam gjyku të Blerando. Unë e kam gjyku më përpare të përpare. A, për Blerando e shte gjykon? Nuk e kam gjyku, jo, të kënë që atë kënë. Unë e kam gjyku të Lumi dhe e kam gjyku të Azemi. Kash, pimpon. Nuk e mbaj më që e kam gjyku të Blerando. Që ose kam gjyku të Blerando. Se di, ma kujto pak që e kam gjyku. Po e kam gjyku të Blerando. Se të ata dy tjere të di, po të... Po e kina diskutur. Direkt me to jo, po... Qa për shumë? Që është duke bollojë dhe Alba. Këtë, okej. Dhe nuk është e këtë shumë. Mbas e kam bërë që lojë për ndetë, po prap kam thënë Alba më duket më e vërtetë se sa Blerando. Edhe këtë e kam thënë që... Po, se këtë të këtë me rezon venin e aty në dyve tjerve që kam thënë. Edhe me ndojë më të vërtetë se Blerando. Me si viktim. Okej. Next. Po dhe këtë e pëlqen? Me bugut, se që është të këtë. Me yllin një 4 kile mua. Ti vesh po shton. Adri dhe Iliriana. La ku jesh fal, fal. Ti ja ke nisë këto çikove me. Jo, më ky ka ra un kam shtu. Po po të thash na po bim ky po shton. Kontër të rëzësh. Jo, jo, ky po bjen na po shton. Jo, më. Jo, më ky ka. Ju po bini un po shton pra pak më lloj. Marrë institucë. Ky ka më dash. E, diçka do të thotë kjo, unë kam presionin trup po shtëpia po mboka mirë.